Po mediat. Nuk po flas veç për vendin ton, mirë po më përgjësi edhe globalisht nuk e shë që flitet hapur. Do me thonë, nëse kemi në për filma dhe seriale ndryshme që flitet hapur për qështjet të ndryshme, duke që për shëndetin menstrual nuk flitet aq. So e shenin vendin ton një mangësi të til, ose edhe në përgjësi aq sa ju ka ra pra me hullumtu edhe me pa? Po, tëre, qështjet që gjinore, po edhe drejtate një reut edhe qështjet që po sidomos të që i prejken vishgruat, në përgjësi jam këgjat pa trajtume prej medjave. Ka një avancem, ka shumë a shumë emisione që trajtojnë qështjet grave, ose shumë a shumë ato që flasë ma shumë me thonë për padrejtësit ndaj grave, sësa që ka pas, ama prap ka më munges, sidomos nëse krasën me qka prodhohet prej medjave në përgjësi. Ko kum po mgarome po lojme, po flasim për portale ndoshta, që folin që vëdi ndoshta për fazat e ciklit, mm-hmm. ose diçka të kjo rubrika shëndeti, po që përgjithsisht është e pak klikume. Po nashta e mira është nuk ka shumë raportime të rrajshme për këtë. Okay, që asy okay, intereson, okay. So nuk futëm fare. Shtu që nashta ma mirë, mos me bo shumë zose, mandi. Ja njësit, jo, e që kjo është, e ku nuk kom pa shumë loj me problemet mdoja, për që është kom pa loj me që kanë informatat pabazume, po nuk kanë qenë qëllim këqia, po ma shumë si në konë të konfirmuma, apo si që me thonë si në konë të përkëthime për nëjë reviste shkencore, ose pak ma, po nuk mediat lujnë rol, po prap institucionit jenë ato që du të me marë pishtarin. Po, se edhe shkon pak zingjir, me qka mirën pasaj institucionet, mirët edhe media, kështu që shkon zingjir pak.